Shfaqjet e teatrit të kukullave në Shkodër do të jepen në sallën e madhe të teatrit Migjeni. Kjo risi është konfirmuar nga drejtori i teatrit, Arjan Çuliqi, i cili shprehet se gjithë trupa teatrore gjendet përballë një sfide të madhe, ndërsa shton se ky hap është kryer me qëllim përfshirjen e të gjithë familjes për të ndjekur shfaqjen. Teatri Migjeni synon të realizojë këtë vit një program gjithë përfshirës dhe cilësor. Shfaqje për fëmijë, shfaqje për të rinj dhe shfaqje për të rritur. Mendojmë se do të jetë Teatri Migjeni do të jetë për gjithë familjen. Pra publiku do të jetë i pranishëm në çdo shfaqje. Risi në këtë program janë shfaqjet për fëmijë. Risi këtë vit do të jetë bashkëpunimi me shkollat e mesme me drejtorinë arsimore që orën e mësimit, orën e artit ta realizojnë në teatr. Dhe kemi quajtur si projekt Teatr Magjia. Teatri Migjeni i Shkodrës deri më 25 janar pret edhe aplikimet për projektet artistike për vitin 2024, ndërsa për herë të parë do të zhvillohet një festival humori mbarkombëtar me pjesëmarrjen e të rinjve. Gjithashtu një shfaqje musical do të jetë një tjetër risi për këtë vit në Teatrin Migjeni. Surpriza më e madhe për publikun shkodran dhe jo vetëm pritet të jetë bashkëpunimi me trupën teatrore të teatrit të Prizrenit në Kosovë, prej nga ku do të vihen në skenë vepra të dramaturgjisë shqiptare dhe botërore.